Të shtunën në Shkodër do zhvillohen zgjedhjet për delegatët e Kongresit të Partisë Socialiste që do mbahet më 19 mars në Tiranë. Koordinatorët e qarkut Shkodër përmes një konference për shtyp ftuan socialistët të bënë pjesë e këtij procesi. Në këtë proces për Shkodër, për qytetin Shkodër, marrin pjesë 1412 antar partijet dhe në listat e kandidatëve për delegat janë 28 antar të Partisë Socialiste të përzgjedhur dhe nga të cilët 50% janë femra, ndërsa 50% janë meshkuj. Gjithashtu 1/3 e këtij numri përbëhet nga 3 të forumit Eurosocialist. Vodimet për qytetin do të bëhen tek zyrët e reja të Partisë Socialiste, kurse për njësitë administrative do bëhen për çdo qendër të njësisë administrative ku janë siguruar ambientet, jo ambiente shtetërore as shkolla as janë shtetërore, por ambiente private. Në total nga Shkodra do të jenë pjesëmarrës 32 delegatë në Kongresin e Partisë Socialiste, 14 nga qyteti i Shkodrës, ndërsa 18 janë nga njësitë vendore dhe 50% e delegatëve do të jenë femra.